Jam me mami. Thoj si më ke bërë flokët, se kemi bërë shumë videot për flokun tim edhe shumë njerëzit po pyesin si i ke bërë. Flokët deshën shumë kohë, 4 orë do me thënë që të bëheshin flokët e Erës, sepse rrënjën e kishte do me thënë një 2 inches, ndërsa nga këte e poshtë e kishte flokun si të, se përdor shumë kjo, përdor shumë flat iron. Në fillim bëra foil rrënjëve, ja bëra rrënjët, ja bëra me lightener, pastaj the ends ja bëra një më një, ja kapa që t'i zbardheshin më shumë se ishin nxjerr, kuptoni, ishte një brasi, një si ngjyrë hekuri e keqe. Duke e bërë a lot of treatment, i bëra, i futa dhe pak keratin, brenda kur e bëj përzierjen. Dhe i dolën shumë healthy, dolën shumë bukur, por gjithmonë duhet të use purple shampoo, sepse bjondet, shampoo është ngjyrë vjollce, sepse bjondet ka ujë, ka harsh mineral, ka kthejnë atë ngjyrën, nuk është kollaj për të mbajtur bjondi. Juve më pyesni si më ka bërë mami flokët and that's how. Po keni më shumë pyetje apo doni të bëni flokët, hajdeni ke Mami Salon. Ciao. Të Mira Salon.